Demirali Ramadani, të cilët të gjithë e njohin si Dema, ka qenë njëri prej futbollistëve më të mirë që ka pasur Tërnoci. Bashkëlojtarët dhe ata që e kanë parë duke luajtur thonë se ka qenë futbollist i jashtëzakonshëm, i kompletuar dhe ka poseduar kualitete për të luajtur në ekipe të mëdha. Po të ishin rrethanat ndryshe dhe të shfrytëzonte mundësitë e ofruara, Ramadani do të bënte karrierë të bujshme. Por sidoqoftë, ai mbetet futbollisti i parë nga Tërnoci që ka luajtur për Prishtinën. Ai gjithashtu ka luajtur edhe në Zvicër dhe kishte mundësinë që atje të bënte karrierë, po për shkaqe familjare iu desh të kthehej në vendlindje dhe nuk u kthye më në shtetin helvetik. Sa i përket aktivizimit në atë kohë në klubin e sapo formuar futbollistik Tërnoci, ai tha se për shkak të kushteve të vështira, ai dhe futbollistë të tjerë kanë ndihmuar klubin edhe me mjete vetanake. Ndërsa ndihmat për klubin, Dema nuk i ndali edhe pas përfundimit të karrierës futbollistike. Shikues të nderuar, në emisionin e sotëm musafir kemi Demirali Ramadanin, ish futbollistin e Tërnocit, të gjeneratës së parë të këtij klubi dhe tërnocasi i parë që ka luajtur për klubin më të trofeshëm të Kosovës për Prishtinën. Zotëri Demirali, a mund të na thoni për fillim si e keni filluar të luani, ku keni filluar? Si e kemi fillu, na lujtëm një farë loje me Araqinën edhe me ata fitum 22 gola. Edhe mu jem panë ata të BSK-së që Zaljev Doka ma i mira, ma i po më thirrin me shku te ata. Shkova te ata e ja nisa te ata me lujt. Po me trenerët nuk jum kon i mirë. Ata kanë trenerat 7-8 në veç di. Edhe, a kur viki loja me mu lujt, me hi une. Po lujmë, kemi lujt Kamos Nish, Zajçar, Kladov, në Perat. Problema jashtë s'kom pas kur, a problemet i kemi pas këtu ndërmjet klubit. E gjithë qështu, njëherë po luj me Torpedën e Vranjës, para pjesë filloj 0-0, i muje po më thot diçka treneri, qështu, qështu, thash që s'po luj, thash të të pjesë, 0-0. Kur dul jashtë ai Kira, po pi thot e një farsenisha shkoj në Beograd, thash ti jep dy gola, tha, unë me gjithë ka Dema këtu. Se rroka ti, të këzoj drejt me trenerin unë diçka. E, pi aty luj, luj, qështu, të një dëllëm, Tërnoc dëllëm, e një farë klube e bënëm. Sa lujtë në BSK? Tërnoc kum lujt një 3 vjeta. Pak lujshmi që është lujshmi, mullëm me gjelën atje, mullëm Vuq, mullëm Leskavc, Këshirë që me hi, si se lik, hik me manal. Të në u bo ajo pak, të të njësi u bo pak. Ashtë. Të në u ndërprej, më pëshajshin, së lukim po. Të në gjela po më thëtë, po shkove në Prishtinë, tha, a të tja ma i mirë se ti dhe një, ja vetësh, shkum të ditë. Shkum aty unë s'po dim ku hinëm të një zi, tha një letër edhe tha shkon trening. Shkova në trening, nëm. A pet njesit, derë në ditë e trenerat shme. Të po me api një letër me flet në Buzhor unë. Po shkojmë po flej në Buzhor, 20 ditë. Mas 20 ditëve po më binë Stan Trifutinoviqi që ka shku më pa të shku Vojvodinej, 73-shën për të këtëzoje. Kur se në hini për Slobodën ku ra, a Sloboda shkoj këto metën. E hajtë në bana statina, unë po fli atje me gjama, u konë edhe u konë atje, më lë një fallalliqi, u konë golmanë raj, malë. Eshte një farmitiqi i Vranjës, e raj me muj atje pa të pru, ai Dunqiqi shpaskonën, lujt atje i Vrtagoshtit. Ai nuk jo më nuk pravo u konë, më, me gani pula u konën, po shkojshte me lidhë guvarin unë atje. Muje po mi japin 3 milion, atine po japin 6 milion. Edhe unë të këzoj drejt, më hipi ato nervozat e mija, e unë e shajta gani pulën. Tash kuna për 3 milion për e tash, ta asi 6 milion, a muje 3 milion. E, e shaj, roka, diçka, u, u nova. Po ndalja, tash, ja, mund gjeta, Nuk di shpinaja që ishtë që vija ti ka pas. Kur e lash unë, e hajt erdha të shtu, të unë erdha në bjanë, sa pet BSK po luj. Dinamo Vranjës bleshin një gratë që pi Shkupit, atë centërforin, në harro emni që pat të një Vojvodina pat ardhë, pat në lujtë për të Vojvodinës, për të Vardarit, kum lujtë shumë herë me të Kumanovës, kemi lujtë me me Zvezdën e Gjilanit e po di shtu kur pat Mitiqin më të matë, i më të matë, më të matë, diçka erë ka, tha, po e unë 3 milion, tha i ku marrë, 3 milion i ka marrë nga një pula, tha, ai Dunqiqi i Vretagoshtit, atë korrupcioni era atëherë i shkon, ku kështë ka ditë. Unë e pas ditë, s'ka, s'ka pas kush me na mësu. Ai gjerëm qaj, se nuk, nuk e kishta mendë me shku, shko, kur shko, unë ato, Shumë me thonë, unë e tije, por ata s'kishim pas pas, hiq Hadri ish pas kon i mirë, Hatipi, Hatipi kish majt topin shumë, ai si shkon, ai Celinda pak i shkon, ai ama i ka dalë shumë. Ai s'ka rrit me neve, nuk u kon i shoshnushëm, Hatipi, Hadri, Luba Setkoviqi, një farë Setkoviqi qetër i unë Ai Setkoviqi e bajsh në, nuk ban më livdu, ade shumë i dop. E, publika shajshin e që për muje, dojshin interesant, no? Kur i erdha këtu, u nova që i erdha këtu, apa që nisa këtu, po vinë Dinamo Vranjës po më thirrin me lujt, jo. Milutinoviqi Partizani që u konë Hajduk trener që erdhë Vranjë Dinamo, që atë gjë që dëshin me hi, Just ti se ti amo ditën ligë dëshin me shku, po më thonë muje, hajde vetë dhe më rakit që Aj, e kështë pas blen një të teksit një lojtar, shumë i mirë shtaqe, Cepang. Muje po më thotë Rakiqi, shkoj tha pa një diherë, veç të të tha. E unë i shkova një gjë, unë s'kum shkua ti me mëshu, si shënasia, tjeti. I shkova një herë, po më thotë muje ku ki lujti të, thash kur kum be, ja. Edhe një i Vardarin pa thonë që ashtu, ku ki lujti të ti, me mëshu s'po mëshon apo urëcon. E, qështu, që ato besoj të erdha në Tërnoc, ja nesër, çdo ligë, shkojshmi çdo vjetë të nalë, s'kemi hup kur 8 gola, 11 gola, 7 gola, 6 gola, Tut s'kemi ditë, si jashtë si këtu. Tjerë që në tut, a, unë e shto kum lujt, edhe me BSK-në kur kum lujt, që ashtu, si mrenda, si jashtë, si mrenda, si jashtë. Edhe një herë pat mi shku, pat mi çu donë, unë me kerr me pare, mi çu gjithë në Gjakovë. I shkoni farfadiri aty, kishin pas kallzu këto tonë që ke lu në futbol. E, muje po më thotë, ti djale Hecko. Pi thom Shakibe, Tha, bon, tha ti me shku në trening, tha, sa do qeme të këshira diçka. Thash, po shkojve, unë jam konë gjegjo u konë i, i tashve, ai tra. Shkova unë atje, hajt, po shkoj. Vllaznim, Gjakovës, apo? Vllaznimi, vllaznim. Arsi që i shkoni Partizan, kish lujtë atje trener. E unë e shkova atje, kishin pas ti për Sokoli shumë të mirë, të Sokoli më shqiptar, një vogël, pak më i madh se ti. Më shumë i mirë i shpejt. Atine unë veç ja, ja kom t'ja pak ja drejtoj, ja shramojshna, dhe në vazdof, në komën, do që në tak e preskna, tha ku ki lujti, thosh kur kom be, a ja, o betes loja, unë po veshmi, po dhe po më thirra i muje ndalë ma shkrujti një letër, shko fli në hotel pa pare, po ngën njesa biseduaj. Unë kap e zhojnë, hajtë shtu. Prapë nuk nuk po. nejtë. Tani 76, unë shkova 75, për 76 e maru vizë, në atë vjet nuk më rëshin Zvicër. Edhe në Zvicër kom lujt 6 muj. Mu lek baba, edhe mu ktheva mrapa, më nuk shkova. Hajt në Austri, hajt në Maxarri, e qështu. Futballin të unë më e ndala. Po kur jemi këtu te te Tërnoci, çfarë kushte keni pas atëherë dhe E kushte kemi pas, pitica me dan kemi mbledh në për Tërnoc, edhe xhepi jem u ka. Shpraz. Gjynah me shku me lujt ka mos e mos me pi një sok, një pleskavicë mos me hongër, na ka kushtu një dëm qysh me të kallzu nuk e di atëherë sa jon kon, po 100 marka, 200 kanë shku. Tani janë nisë me nisë po pitica me kerr, i mirësh me kerrin, njoni një, njoni tri, ai tjetri vjell ki pesë, ai kujshia, bëjshme diçka. Nuk na jepsh, nuk na dajshin këto pare. Kur hini Nijazi Bektashi, ai na dajti pak pare, u forcum pak. Ne s'kemi pas problem. Amo, bëjshme pare, bëjshme shë, bëjshme pare, bëjshme. Ama ma shumë xhepi jonë ka shku, i jeme, qela, pllata me i ka shku. Të një zenë në dit, u konë, i më konë unë atë, i shkelëm. Po keni punu për të mirën e fshatit, këtu? Po, për të mirën, si kemi parët kur nuk e kemi bua mall për, për klub. Kemi dalë angari, kemi rrafshu, shas kemi bo. Ju konën që qështu kemi pas, ka pas e sha kam pi rakien, e së kam pi rakien, po s'ka, s'është me rëndësi, i voki pa pi dy shishe raki, viski s'ka lujt. Unë e di, e Petrovic, tha komtin të ishme aty, edhe në rrishta në Prishtinë, apo më rës të kallzoj qatë, Po ja ndaj luba të unë financiske, unë veç pe këshiri, edhe ai po më këshirë, unë pe këshiri, ai po më këshirë. Po më tha Demo, a je be ti? Thash unë be jo. Po të këshiri, po të këshiri. Ai muj aty, vëllovin shkoj këtë. Tha muj u dredhki. Thash, atë ma i shush. Ato, veç që e banë ashtu edhe shkun. Të në viki për stallna me hangër me pi aty. Ai kishte ato kolega tipin të në e shifsh në apet, shif, ai diç i ri diç. E toni kish pasar kur më diç djali me me më pa ato vokri e këto kejt ato tjetë. Qufta, u konë një Zeqiri e veç atë Fadilin nuk e kom pas shumë muhabetin mirë, atë se kom pas pa, ndoshta kom pa, ama nuk e kom njoft. E këtu pari, kejt, unë me gjelen e kemi hongër atë. Më të madhë. Toni, më qumë në burg muje, 45 ditë mi dhanë, për stadionin që a theva atëherë, se në dhanë me, me lujt, unë e theva stadionin, hinën kejt publika, dirët për mu vesh, mu dhe ato e theva, Thom unë, ku kjeve ti të rishti? Tha unë e ribe dhe fatin. Kë ku ribeve? Ti si i maja dhe shpi s'munonoj, thash e ki pas të biletën, më pa thonë komiteti, se pa thonë komiteti, ja rrasa dy shpulla, të dhe drejtë. Tjerë të zhyshin ma vit, hiq. Të stadioni BSK-s, apo? Po, dhe, pa të që ti në dhanë me lujtë, ne s'kemi pas stadion, ti, ti, kemi lujtë në për Reka. Shova dy shpulla mu e su mi dhanë 45 ditë. Unë i majta në 25 ditë burg 20 mi hekën. Bis këtu mi përmend është njoni ka dek, njoni gjallë është. I kam pas gjofshëm Leskovc, aty kur po më thonë që në burg, ata po del për burg. Normal i kam e 20 ditë, ja ja, hajde, del, del. Hajde, është po del. E, më të një s'kemi pas problema kurgjë. Po në çfarë pozite ke luajtur? Sulmues apo mbrojtës? Ku ku kum desh kum lujt. Për kejt jam kun. Kur kum lujt për sigara bek, krila s'ka lujt, s'ka mujt me lujt. E ke zavendësu? Hiç, s'ka pas vend. Gjashë kum, unë kur njerin s'e kum rujt. A di që gjithë e kum zonë. Dhe shokët e tu, a janë konë lojtarë të mirë? Po ka pas, ju konë lojtarë të mirë, do, do janë konë nervoza, do janë konë kanë këshirë gjithë murre. Unë i kom thonë, mati, si që jam shesh më s'fal, më s'fal. Femija u konë nervoz, Nagipi u konë nervoz, Ma i qetë u konë Gjela, unë më konë i qetë, unë, unë shtu të shtë e kom shu, a mos kom folë, edhe më përla, më su ja. Kum shku, e kum kqyrë punën teme, e kum bitis temën, e kum shku punën tonë. E shëndetësinë e kemi pas pak që ka shku në dikom, aty me pre, tjerë që ke pa Rexhepi u konë i mirë, shtatë që e ke dhonën, toni u konë pak a javnia, toni u pat konën një, një i mirë, Qaj diç Reshati vllai i Fatmiri, i Levak, edhe ai tjetri Fatmir u konë i mirë, të dytë që u konë të mirë, Isaki u konën, Sulejmani, edhe ai u konë i mirë, po pak pi përmasit, Sulejmani ka lujt me një, ma s'ka lujt klub shumë, tjerë s'ka lujt, Velia u konë s'ka ardhën ai. Ai ka kqyrë në Bullgari, s'ka... Ilfani u konën, Ilfani e ka majtë shumë topin. Muje futbolli atina s'më ka pëlqy kurrë. Pse kur kemi lujtë, ashtu kemi dajtë, edhe shok klub saj, gjithë ma të këshit, në me këtë me thonë, unë ma të këshit kom parë, pa një dhe të është në ma të mirë te. E qështu, ati shas ki pas të përzim, ki pas parti me parti ki pas, ama e nuk ka vazhdu të në asnjë parti hiq. Veç në de vetë jemi ko na që kemi thonë u bo ati. Por që më kanë thonë gjela, po, po bojmë që këtë bëne, kom thonë, shka dush bënë. Ani, një kemi rujt më të mirin, e kemi rujt kur kemi bo me dhonë gol aty u konë më oshtra me Preshevën kur i kemi pas punë. Na pe shtim njoni pe lojmë 10 minuta, so, me të qenë gjindja për, për monë. 10 minuta, shkoj 3 minuta, na e dham gol, mos kish 7 minuta më, më i smrami, edhe u smirit puna. E na e dham një gol aty, dhe të shaq, ah, tha ju shejeni, tha, Musa Mëratlia i ka dekshti. Ah, tha, llapavllëkët e Tërnovcës nuk ka. Tha, të rishti se keni shti e keni rujt 10 minuta, ma pa tha, shti shamet, shamet bo. E, Bjaos e kemi pas, një, s'ja di unë e jemnin mirë, ai është mik i Hasanit, ti mund me ditën. Edhe ai ka lujt për se kë pak, po kon pak si dembele u kon, adi nuk e ka nuk e ka përcjellë që me tonën shumë punën ose treninget. A golman kur s'kemi pas në Rusali? Golmanët i kemi pas të beduza. E jo, pa, edhe para se më formu klubi, keni lujt me tri Po, kemi lujt me kej, ka lujt Gjata, Pejta, Ismeti, Qana, ato kejt i njoft moçme që jam kon për. Mirë si i ri muje më shumë. Një daj metër. E Gjata ka pas lujtën, Lëvalla lujke me neve, unë e ngresh në krajin, ja presh në pak, ai ka me brila, mirë u kon. Vagjidi ka lujt, Tuni u konën, Zejnija u kon ki, Nëpër katunda shkojshmi lujshmi në Levesovë, në Osllara, Llopardincë, një vjet Llopardincë e pat marrë vendin e parë. Kom, Bozhonjevc, ka shkojshmi me katunda, turnirin katund që u bëke. Ama në ato një mos ka pas problem, kur, kur kemi pas turnir në Bjanos. Për se ka jo bëshin 7, 8, Ma të mirë, shahishmi në shalyshmi ka shtatë, u coptopshmi. Se më shefshin muje, o, o, tha, nuk ka pas ati. E, një dajmë sudit në ka bo hile. Një dajmë. Ama një heke, një top, një gol, dytin gol, tretin gol, të katrin se në heke. Ai vetë ke bishe në mogun, ja i më bezo licu. Ti. Edhe pas që e, lo, e ki lon futbollin, e ki ndihmu klubin pastaj. Po. Stallë i kum ndihmu. Kur jam konë këtu, stallë i kum ndihmu. Kur s'jam konë, si kum ndihmu. Ka bo vaki, kejt kanë hongër, kanë pi, i kum pagujt, hajt ashtu. Edhe ka bo vaki, kanë dalë, kemi dalë në publik, kemi dhonë për shembull, se cili sa dë ka pare kemi shti, që qështu, kemi mbledh diçka këci, Kemi shku pi Zvicrës kemi dit me li para atëherë na, sikur kur u bo ma vonë, më lu. As mendja nuk na ka shku, të kallzoj drejt. Të është aj më kush qe për neve atje. Amo, e, Zvicër për Zvicër, kur patna lujtën, aty u konë shumë mirë. Treneri u konë i ndihmësit Ditës Ligë, po mladakve u konën trener. Aty s'pat lojtari mi ka shutu veç 4 topa muje, edhe më i ka thonë shefi shko ndreqe vizën, se viza nuk ndreqshin atë vjet. I, shpa, i, i Manchester United i shpaskon, i vëzhdet. E po luj unë aty, ama ta s'kishin pas ditë me lujt, veç që hupshin të nalta, në koma, hiq që bi mi pas qëtu shaj kom unë, pja teme, atë Kostobrancin që a kom pas, të ma boni cop cop. Ma komu nuk ma thej. Ai po më thot Ramadani naj, po thot më zbëka me bo diçka. Jo be thot s'boj kurgjo thash. Ai po vjen i top nalt me krije me qenë si kum gjujt me të dy kom këtu në krije. Tom jam shova. Ai po thot Ramadani thash. Ti su di jam qiti, nuk shkohet ashtu ama. Ai me qëllim ma boni muje. Atë bili në konën Lucernit. Të në Lucern pat në lujt, njerë shumë mirë pat në lujt, a gjithë që kum pas ditën, a stadion nuk e kum pa kur në unë, si efte atje kum pas asi stadioni. Të tjera s'kum pak ka pas, jo ne kemi pas stadionin e mirë, në Altdorf, Shadorf, u kum shumë stadioni i mirë. E, Duboçica ka ardhë në Leskovcës, Të të vrajës me, me sfolmi. Dinamo vrajë po qëtim punë, po të asënë. E unë e shkëshna, jashtë plaki i erdha nuk hyta, mos më lakë shna lujtë Zvicra atëherë, më konë shumë. Ama plaki paraliza e rroki, ere, unë i erdha në shpi nuk shkova. Me ballan pat në arë, të unë i shkëshna në Austri, kthesh, që të punë të tonë, që kemi pas. Pa shoqnohesh me këta shokët e klubit. A i kish a delni shpesh a shifni? Shifmi shpesh me dua, te Rexhepi ka djek. Ma shumë rrim me me këtë djalin Avnijën, të një futbollerat që jemi konën, nuk ka gjela, ka shku në Zvicër. Unë atë e kom pas te fëmija ku çka i shkoj në kafe kanjëherë, shti s'po shkoj raki s'pi, kurgjo s'pi, veç soka. E me qëta shoqnona kanjëherë, të unë atë jam kon pak ma të ri se une, kështu ato i kshirin punë të veta, nuk kanë t'holla që me tonën me dali ku dal une, une s'dal, kur kun të di ku rri, te goni që ti, kështu kanjëherë s'po dal, kanjëherë s'po dal, më ka mërzit pi, pi shnetit e jeta, aparacia di, e që të shifmi. A don futbollin ala, a kshir futboll? E kshiri, shkoj kanjëherë këtë Tërnoc mi kshir, Shkoj në Tërnoc mi kshir kanjëherë një djerë jum kon, shti shkoj, apet shkoj e marr një nip e kom me atë shkoj bashkë kshirmi, se ai pe shof unë, se ai doku që bëhet futboller se unë e di, nuk, si të ndalesh mi mshu topi nuk je futboller, si tu heci ti mshosh që je futboller, se unë e kum kuptu çka është, e mine ende. Sa i kishe porosit këto të rit që Që dojnë më marrë me futboll. Të rit i kisha porosit unë ashtu, veç trem tut me s'ken. Edhe me pas trening sa ma shumë. Këto trenjerët unë që janë këtu s'i pëlqej. Se i kum pa 10 herë. I shtin dur xhepa i thot, shkaj, duhet me shtin më, më, ma shumë se 5 kruga mi ngajtu kollo më kollë stadion. Edhe mi qit mal derën jau. Toni me top me punu. Unë e kshiri këta i s'di me stupira topin. S'di me ndal as ngu. Unë më pasa pika moshe ngu e kum ndal, edhe që kum lishu gunin, gunin gjek sa. Me krije se i kum shu shumë uzli, ama i kum shu Isaki kam shu ma uzli me krije, pse kejt. Amo i ka pas ato pi përmasit, këtë benale, kur kam msu, kam msu pi përmasit, nuk msu atë pi përmasit, kur. E, qatë porosi e, e këshnë, veç tut me s'ken ku të shkoj, se s'ka shën më komun, s'ën ta thënë kur, unë kurrë s'jam vrajtën, boll më ka shku keq, kurrë s'jam vra, veç kum livrit pak, ai, ai vetë u vra. E në futboll si tutesh, je pe vret komun, je s'pe vret komun, me s'luj hiq. A si tutesh, hiq, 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 unë ma shumë qatë jep, të në sali. Është qatë punu ai ma shumë, të një pa kondicion nuk luhet futbolli. Unë kur kum shku në Prishtinë, deri ditë kum trenirat. Pi stadionit Fushë Kosovës u ktheshme, në Dardani nalti e disa bagrema që ishin këtu kollë më kollë, um, ai Turki, Omeragiqi, ai në këtë asene, shkuma në shkoj kështu që. Unë kur pat në arë këtu, e hajsh në njeri. Këtë kë, ka ku kondiciu im është boa gati, më thë kështë kondicioni, pat në marë atje atë, ku ku po të po duplo, se këtu. Ai luba një të të po ngan, po ngan, më po na marr shumë kënë vishtë ja kom bën me këtë krajnë, edhe dank se dink me këtë këtë kara, bum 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 bum, tash e thej me krije, me ke, ajo, a ba tha, eh, edhe një karro me të kërë, me Refat pre, Prekazin, të kë, o djalë muje, më së më shko, tha se ti mund me vrajt muje. Sajmi Niskusi e kish pas dhonë Beograd atina. Bo, ai Bobek e kish pas prish. Thë ke, mas treningit, vize u bitishin shkoshin krejt mu la atje, masën e muje pes kruga më shtiki. Ai tha më ka prish Bobek. Edhe njështë harromet, ata kallëzu. Mlada reprezentacija trive. Unë e kum lujtë Serbije, kemi lujtë matën hudutit Serbije, se harrova emrin që ka pas, Vinkovac. Vinkovac që shto, a ndjena Slovenia, Hrvatska, Boshnjak, të ana këton Makedonia, edhe aty kum lujtë Bobek, ju kun dhe selektor. Edhe atje kum lujtë. E të një ka pas shku dikush që këto dreset që janë të Vojvodinës janë, vendem ka shku. Ku jmë ku një di. E tjetër s'kam që me kum lujtë për trit për Serbije. Faleminderit. Faleminderit, po, faleminderit për juve. Ishte kjo intervista me ish futbollistin e Tërnocit Demir Ali Ramadanin i njohur si Dema, i cili ishte një lojtar i jashtëzakonshëm. Siç u shpreh edhe vetë gjatë intervistës, për shkak të rrethanave të atëhershme atij nuk iu dha rasti të shfrytëzojë talentin dhe mundësitë e ofruara për një karrierë të madhe. Por kontributi i tij dhe i futbollistëve të asaj kohe ka vlera të mëdha për klubin dhe fshatin Tërnoc, kontribut që ka vënë themelet e organizimit sportiv në Tërnoc dhe tek shqiptarët e komunës së Bujanocit. Thank you.